Lev nga sheshe teatrit. Se dia morëm Belindin. Çfarë komenti mund të bësh në këtë moment? Asgjë, respekt për gjithë qytetarët që kanë ardhur këtu, që e ndjejnë këtë si një thirrje për të shpëtuar qytetin, për të shpëtuar vendin e tyre. Jam patriot vërtet. Të donim të kishim shumë më tepër qytetar, por nuk kemi më shumë. Ne ftojmë gjithsesi të gjithë që munden që dalin nga shtëpitë ta bëjnë. Me sa na kanë treguar janë ka forca policore që kanë rrethuar dhe ndalojnë edhe qarkullimin edhe në pedonale edhe në anën tjetër nga ana Bunkartit. E dim që janë kthyer, po lexojm komentet. E dim që kanë kthyer policia shumë qytetar që kanë ardhur për të dhënë mbështetjen e tyre. Kemi pas edhe persona nga që janë nga grupi i ngushtë i Aleancës, të cilët kanë dashur që të vinë në këtë orë, por më herët nuk kanë mundur dhe nuk janë lejuar që të vinë. E janë i vërtet, pra po lexoj komentet. Në qoftë se këtu janë shumë njerëz, policia sigurisht që nuk mund të bëjë asgjë. Vërtet mund të pengojë hyrjen këtu, por të paktën ka mbështetje për njerëzit që janë brenda, sikurse ishte më 24 korrik. Pa.
Kush ka pasur? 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 Me një grup artistësh, mund të na thoni ndonjë mesazh pozitiv në këto momente? Ç'a mesazh? Ne vjen që pozitive në këtë mes është teatri që bën këto. Po. Florat. Kilo më asgjë për si me të përta argumentu, si janë argumentu të gjitha argumentet e mëqin, që që një të atë është bërë si me tonë përmendimi të shkërë. Ajo... Të shkërë një. Aji rëndi, ka bërë të dorë një për një qëtën të fatë. Shumë bukur, shë vërte. Falem dirë. Po, opozita ndodhet, prap të komentet që po lexoj. Ka prani dhe nga PD-ja dhe nga LSI-ja. Është zonja Monika Kryemadhi e pranishme dhe pritet që do të vijë zoti Lulzim Basha. Situatë në cilën edhe komente nuk di se çfarë të bësh, sepse është një gjendje midis të vërtetës që mund të jetë duke ardhur dhe një tallje të madhe të vazhdueshme si kjo që na kanë bërë eksperiment kaq shumë kohë, që si kavje na studiojnë edhe si sillemi, si do të reagojmë edhe ndaj sulmeve të ndryshme. Edhe në 24 korrik, si 24 korriku nuk ishte përpjekja e parë për të hyrë në teatr. Kishte edhe më herë disa ditë më herët. Pra ishin sinjalizime, të cilat pastaj në një moment ndodhen. Ndodhi ajo që ndodhi, por në këtë rast nuk mund të dim të themi, është thjesht një sinjalizim dhe do jetë, nuk do të çojë as gjikundi, apo do të jetë ajo që ata kanë pretenduar gjithë këto ditë me kërcënimet e tyre në për media. Do të lidhemi përsëri kur të ketë diçka tjetër, një ndonjë të re, dhe të kemi mundësinë dhe të intervistojmë ndonjë person.